Partia Demokratike do të ketë një kryetar të ri pas një muaj. Ky është vendimi i kryesisë së PD-s e mbledhur në mesditë. Mbledhje kur ra në sy, mungesa e Eduard Alimit, ministrit të drejtësisë, si dhe Iliru Smailit, një prej figurave më të rëndësishme të kësaj partie, kontributi i të cilit mungoi edhe gjatë fushatës elektorale. Kryesia ka vendosur që afati për dorëzimin e kandidaturave për pasardhësin e Sali Berishës të jetë 4 koriku dhe ai të zgjidhet sipas parimit një antar një votë në shkelje të statutit, i cili në nenin 35 parashikon se kryetarin e Partisë Demokratike zgjedh kuvendi. Kryeministri Sali Berisha është faqur në këtë mbledhje si gjithnjë pushtet plot, duke theksuar rëndësinë e një leadershipi të ri për të djathtën dhe duke deklaruar se nuk do të mbështes asnjë kandidaturë. Nëse tamam në statut nuk është shkruar kjo procedurë, ne edhe mund ta mbledhim Këshillin Kombëtar dhe të hapim nenin. Ky që vjen, ky një kamër, ky vjen me vizionin. Ky nuk ka nevojë për historinë. Trashëgimin po, të dashur antarë dhe antarë. Unë jam njëri shumë i sinqertë. Në qoftë se unë do doja të shëlloja pasardhësin, ai do të dilte. Në shanset më të mëdha. Unë nuk ta bëj këtë. Pse? Sepse unë do ta lë të jetë një garë hapur. Sali Berisha është kujdesur që të shmangë çdo polemik që sjell përçarje në parti, duke amnistuar secilin prej antarëve të kryesisë apo deputetëve që kanë humbur në zgjedhjet e 23 qershorit, pa haruar të theksoj se bara e analizës së zgjedhjeve dhe riorganizimit të strukturave do t'i bjerë kryetarit të ri. Ai që humbet, ai ndjehet njeriu më fatkeq. Ai ka bërë gjithçka për të fituar. Me familje ti, me kandidat, me çdo gjë atje jam thopë. Humi, s'është mirë. Natyrisht ti, por ne nuk bëjmë gjah kur. Mbledhja e kryesisë, edhe pse diskutoi vetëm çështje teknike, hapi debatin më të madh në PD prej shumë vitesh. Të parët që e kanë përjashtuar veten nga gara për pasardhësin e Sali Berishës kanë qenë sekretari i përgjithshëm i PD-s dhe dy nën kryetarët. Nuk do kandidoj dhe nuk do kandidoj sepse nuk ka qenë kur ambicia jeme për një gjë të tillë. Kam qenë me fat dhe fatlumen që kam bashkëpunuar me Sali Berishën, i cili është arkitekti i Shqipërisë moderne. Unë do të jem në funksion të konsolidimit të një leadershipi të ri të Partisë Demokratike. Ndërkohë që Lulzim Basha dhe Sokolol Dashi, dy njerëzit që përfliten si kandidatët më të mundshëm për kryetarin e PD-s, janë treguar të kujdesshëm në deklaratat e tyre duke mos pohuar pjesëmarrje në garë, por as nuk e kanë mohuar atë. Gjithë kandidatët potencial do kenë mundësinë të shprehen. Sot nuk është dita për të shprehur për këtë. Është shumë herët për të bërë kandidat. Kjo është hera e parë që kryetari i Partisë Demokratike zgjidhet sipas parimit një antar një votë, pasi deri më sot lideri i së djathtës është zgjedhur nga kuvendi.